Naftotarët e rafinerive të naftës Armo në Fier e Ball zhvillojnë që të protestojnë për ballë papërgjeshmërisë së kompanisë Ionian Refining dhe Trading Co., e njohur shkurtimisht si IRTCSHA, që i ka hedhur në rrugë pa paguar e pasqarime dhe me mungesën e reagimit shtetëror. Të ndaluar për të hyrë në rafinerinë e Fierit, ku disa prej tyre punojnë prej 45 vitesh, naftotarët vazhdojnë të shpresojnë për një përgjigje mbi shqetësimet që kanë ngritur në 4 protesta radhazi. Me kontratat që kemi këtu, ne jemi akoma punëtor të IRTCs. Kemi kontratat rregullta. Zotrinë nuk vinë të sqarojnë, të thonë, nëse ne jemi në punë apo jo. Plus që duam gjitha detyrimet që ka kompania ndaj nesh, pagat e muajt në dorë dhe gjitha sigurimet e qyre. Edhe me rëndësishme është, çdo të bëhet me ne. Ata kërkojnë ndërhyrjen e shtetit për t'i dhënë zgjidhje situatës me kompaninë, që siç thonë mua prezantuan si histori suksesi, por sot i kanë lënë në rrugë. I lutemi shumë politikanëve, qeveritarëve, se ata na i prunë këta biznesmen, që sot ne kemi ngelu pa bukë. Qa reformë drejtësi bëjmë neve, kur a i e shkel drejtësin? Ja, kjo është drejtësia. Të kthej sytë nga ne, ministri dhe kryeministri. Naftëtarët paralajmërojnë se protestat paqësore nuk do të ndalen, por durimit për të marrë pagën që u siguron bukë fëmijëve në shtëpi, po i vjen fundi. Rruga jone vetëm është vetëm protesta. Dhe do të hyjmë me forcë këtu, brada. Kuzina është jona. Rreth 1200 naftëtar të uzinave në Ballshe Fier kërkojnë pagën e prapambetur të muajit nëntor, pagimin e sigurimeve shoqërore të 12 muajve të fundit dhe të gjitha detyrimet e prapambetura ndër vite. Vetëm bukën e gojës. Fëmijët po na presin, vetë ne jemi të paushqyer sepse kemi punuar në helm. Disa prej naftotarve thonë se tashmë po rrezikojnë pensionin për shkak të mos pagimit nga kompania të sigurimeve shoqërore. Ne duam vetëm djeshën tonë sepse po bëjmë kaq vite që punojmë në uzinë. 45 vjet. 45 vjet dhe në qoftë se ka të përsekutuar, ne jemi të përsekutuar. Uzina e Ballshit u mbyll rreth 20 ditë më parë pas një shpërthimi që shkaktoi plagosjen e njërit prej punonjësve të repartit të koksit, teksa naftotarët për disa ditë me radhë janë ngritur në protesta për të kërkuar të drejtat e mohuara.